Administrata e SBA-s po konsideron të dërgoj armë ushtrisë e Ukrainës në luftën kundër rebelve pro-rusë. Kjo ndim mund të vi në formën të ashtu quajturës ndim brojtse vdekjeprurse, ku pritet të përfshien antitankët, kundrajrorët dhe sisteme antimurtajash. Asil dhe ndim nuk është marë, raporti vjen si pas situatës rënduar në linjet të vëndit. Presidenti Amerikan Barack Obama ka kundështuar gjithmonë për të dërguar armë ushtrisë e Ukrainës, duke patur frikë për përplasje mes SBA-s dhe Rusisë, shkruan BBC. SBA ofron pajisje ushtarake, jo vdekjeprurse e Ukrainës, të tilla si maska e gazit dhe teknologji radari. Gjykata kombëtare e Hagës do të bëjë publik sot vendimin për genocidin mes Kroacisë dhe Serbisë. Qeveria e Kroacisë deklaroi se Serbia ka kryer genocid në qytetin Vukovar dhe ku do të jetën në vitin 1991. Rreth 20.000 persona humbën jetën gjatë luftës në vitet 1991 dhe në vitin 1995, kur Kroacia u shkëput nga Jugoslavia. Kroacia kërkon që Serbia të dëmshpërblejë për personat e prekur, si dhe pronët e dëmtuara, pasi lufta ka ndikuar në ambientin si dhe ekonominë e Kroacisë. Protestuesit kundër lëvizjes anti-islamike gjermane Pegida kanë hedhur vezën e policisë gjatë demonstratave në Frankfurt, mbrëmjen e së hënës. Rritja e papritur e Pegida në Gjermani tronditi politike në vëndit, duke organizuar tubime që solli deri në 25.000 persona në rrugët e Dresdenit.